në vazhdim të vizita e Vučić një ditë më parë në Francë, e cilën ai e ka cilësuar historike, duke patur parasysh marrëdhëniet e mira mes dy vendeve. Le të themi kështu kanë qenë për herë. Franca ka patur një marrëdhënie të mirë me Serbinë, po t'i referohemi historisë që nga luftrat botërore dhe deri më sot. A mund të themi që vizita e Vučić ka çimentuar diçka të tillë në marrëdhëniet mes tyre? Kjo është një vizitë, le të themi, e çuditshme në këtë rast, sepse kishte dy anë. Nga një anë kishte një kritikë të madhe për lidhje me atë çfarë Serbia duhet të bëjë për Kosovën, sepse plani që është në tavolinë, që është plani franco-gjerman, është i propozuar edhe nga Franca. Dhe është një plan i propozuar edhe nga Franca që thotë tekstualisht që Serbia duhet të njohë de facto Kosovën. Kosova nga ana tjetër ka detyrime të saj dhe asocione të tjera. Ashtu siç thotë marrëveshja në tavolinë që Serbia nuk do të ndalojë në asnjë moment hyrjen e Kosovës në organizatën ndërkombëtare, siç është Këshilli i Evropës në këtë rast OKB-ja e tjerë. Pra, kjo ishte një anë e medaljes së vizitës, si pritej një lloj presioni i Macronit ndaj Vučićit për të pranuar marrëveshjen ose për ta zbatuar marrëveshjen në praktikë, se marrëveshja është firmosur. Okay, nuk ka ndodhur. Faktë Majsa ka thënë vetë Vučić, i tili ka dalë i kënaqur nga ky takim. Sigurisht ai nuk ka çfarë thot, nuk mund të thotë dorë pa kënaqur nga takimi, por nëse ka një shtet, bardhur edhe nëse. Nëse ka një shtet që mund të bind, le të themi Vučić dhe Serbinë, një shtet perëndimor pikërisht Franca. Pikërisht për marrëdhënie shumë të mira që Franca historikisht ka me Serbinë. Është i vetmi vend i Evropës perëndimore që ka marrëdhënie kaq të mira me Serbinë. Dhe ana tjetër e medaljes të vizitës ishte pikërisht kontrata e parmatimit.